Përshëndetje shikues ndruar të televizionit të Bojnia, ku jemi së bashku në emisionin Shkrimi dhe Këndim dhe kemi kënaqësi që sot të zhvillojmë një bisedë këtu në Shkodër me profesoreshen e gjuhës dhe letërsisë së Shqipën, zonjën Luleta Dushi. Zonja Dushi, përshëndetje, faleminderit që pranua të ftesën tonë të jeni pjesë e emisioneve tona dhe për të diskutuar për diçka të cilën ju shumë e doni dhe për të diskutuar në fakt kësaj radhe kemi zgjedhur autorin Visar Zhiti. Faleminderit ju, kënaqësi për mua. Atëherë dua të filloj me jetën e autorit dhe edukimin, një përmbledhje e biografisë së tij. Po. Visar Zhiti ka lindur në Durrës në 10 orë të vitit 1952. Për sa i përket studimeve të larta universitare, i kreu në qytetin e Shkodrës në Universitetin Luigi Gurakuqi për gjuhë shqipe dhe letërsi. Ndërkohë që pasi kreu studimet, punoi në Kukës për disa vite si mësues i po këtyre lëndeve, derisa pa mbushur moshën 27 vjeçare, fatkeqësisht arrestohet edhe burgoset. Ndërkohë që autori nuk është se ka dhënë një kontribut vetëm në artin e letërsisë, por ama njihet në Shqipëri edhe si diplomat, si deputet, si ministër i kulturës dhe për më tepër si ambasador i Shqipërisë në Vatikan. Në vitin 1973, Zhiti shkruan Rapsodia jetës së trëndafilave, shkrimi i cili në realitetin e atëhershëm i kushtoi lirinë e tij. Sa ka ndikuar vitet e burgimit në jetën dhe në veprimtarinë e autorit? Po, është shumë interesant fakti se si vetë Visar Zhiti arrestohet vetëm përsa i përket mënyrës së të shkruarit të poezive. Madje unë këtu kisha dashur të citoja një vlerësim, po e quaj pozitiv, të Umberto Ecos, i cili thotë se gjithmonë regjimet diktatoriale kanë pasur shumë frikë nga poezitë. Madje edhe kur këto poezi shkruanin për trëndafila, njësoj si që ndodhë thotë në rastin e Visar Zhitit. E sigurisht që kjo periudhë ka ndikuar në jetën e autorit, për arsye se i është dashur që her pas here të mundohet të dalë nga i ferr në të cilin edhe kishin mbyllur. Nga ana tjetër, është shumë interesant fakti nëse i rikthehemi dosjes burgut të Visarit, ku do të shohim një rast vetëm unik në botë që krejt akt akuza e tij është e përqendruar, e shkruar nga fillimi deri në fund në lidhje me poezi. Pra, në këtë dosje nuk përmbendet absolutisht asgjë tjetër në këtë akuzë. Ndërkohë që unë kisha dashur të lexoja pak një prej poezive, që është pikërisht poezia Dielli i dytë, të cilën edhe ja kanë marrë si me idenë e përmendjes gjoja se autori nuk ishte i kënaqur me diellin asaj kohe që duhet personifikonte domosdoshmërisht partinë. Ndërkohë që i kanë thënë akt akuz që për çfarë diellit shkruan ti, nuk pëlqen ky diell që kemi ne, nuk pëlqen partia që kemi ne. Shumë gjak është derdhur mbi këtë botë, por ende se kemi krijuar diellin e gjakut. Dëgjoj miku im, këto fjalë që dridhen, një dielli i dytë do të lindë nga gjaku ynë në formën e zemrës. Mbjellja e vetëtimave. Shkull vetëtima nga qieli, le mbjell fushave të jetës. Rriten ato filiza të njom zjarësh. Terin e mendimeve, mbushni më dritë të beft. Ju, vetëtimat e mia në përtok. Mirë, si e gjen autor, vetën autori pas 8 viteve burgime dhe mbas rënies regjimit komunist në Shqipëri? Po, në këtë periudhë autori mundohet të rigjej lirinë e tij dhe për më tepër, fillimisht në fakt punon në Lushnje në një fabrikë tullash e pas 90-s sërish kërkon që të rigjej veten dhe i ofrohet një bursë studimi për të bërë një stazh në Corriere della Sera në Itali. Veprimtaria e tij letrare, cilat janë disa nga veprat e tij më të shquara. Visar Zhiti ka një sër veprash letrare, si vëllime poetike, ashtu edhe romane, por edhe dy veprat të cilat i ka titulluar burgologji. Fillojnë me Kujtesën e ajrit, Hedh një kafë të këmbët tuaja, Mbjellja e vetëtimave që është botuar në Shkup për herë të parë, një prej veprave të Visarit që botohet jashtë rrojeve të Shqipërisë, Si shkohet në Kosovë,
në kohën e britmës, rrugët e ferrit dhe ferri i qartë, të cilat autori ka tituluar Burgologji, dorëshkrimet e fshehta të burgut dhe së fundmi vepra këpuca e aktorit. Sigurisht që ka dhe tjera. Sa hasi minuta atë dhe dashë ose elemente të kulturës dhe historisë shqiptare në përveprat e autorit? Përsa i përket kësaj pyetje është mjaft interesante, në fakt, duke pas parasysh faktin që në nëntorin e kaluar, në panajirin e librit, në kujdesin e shtëpisë botuese Onufri, doli edhe vepra e fundit e vizazhistit këpuca e aktorit. Ndërkohë që kjo është një vepër tipike, ku autori shpreh nota të thella dhe dashurie, ku ngjarja ngjizet në fakt që në 1912 me shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë dhe është ndarë në tri periudha. Fillon në 12-ën deri në 44-ën periudha e parë, pastaj nga 44-ën në 90-ën periudha e dytë dhe periudha e tretë nga 90-a e deri në ditët e sotme, pra në bashkësi, ku ngjarja trajtohen nëpërmjet një familjeje aktorësh me tre breza. Dëshkrimet e fshehta të burgut është vedhimi poetik për të cilin do diskutojmë monohosiso. Cilat janë tematikat ose dëshkrimet të cilat autorin dan me ne në këtë vedhim në përmjet poezive? Dëshkrimet e fshehta të burgut është kërkimi në nën tokë për të zbuluar yjet. Se cili prej atyre yjeve të zbuluar me pasion mund të kthehet vetveteun tematik për poezinë, ku mungesa e liris nuk shpërfaqet si urrëtie, por shpërfaqet si dashuri nga njëra anë dhe si shpresë nga ana tjetër. Ndoshta, kështu trajtësohet edhe ajo që ka Shën Pali u shkruan Korintasve në lidhje me idenë se në fund të botës do të mbesin vetëm feja, shpresa dhe dashuria. Dhe aftësia për ta parë mentalitetin e spaqit është ajo që ka i krijon Visarit një hapësirë të vogël lirie në mes të një burgu të vogël, burgosur brenda një burgu të madh sa që ishte vetë Shqipëria. Sfinksi. I timershmi sfinks me krifa muzgu qëndron i zymt bishkret e tiren. Malështia ti i rënd prej guri e bëri, të palëvishëm. Luanët breli në përpyje, në shpela ere dhe në shira, por sfinksin në nërërë ujesh e turturon malështia. Mishin pa fund të sklivërve e bën këthetra sfinksa shpompos, shkretetira tund në apogje të tmeshmen malështini e kotë. A mund të në thoni diçka në lidhje me rrugtimin e librit të dëshkrimet e fshehta të burgut? Edhe kjo është një pyetje mjaft interesante. Në fakt, Visari, në momentin që ishte në hetuesi dhe i drejtonin akt akuza gjithmonë lidhje me poezitë e ti, si që thamë edhe pak më parë, në mendjen e ti vazhdonte të thurte sërish poezi. E nga ana tjetër, kur ishte i burgosur në qelinë e vogël, sërish vazhdonte të thurte poezi, të njëjtën gjë bënte edhe kur kishin këto momente të pushimit në oborrin e burgut. E ndërkohë që ishte problem si duhet i mbante mend këto poezi, përpiqej që të krijonte në kokën e tij të ashtu quajturën biblioteka e padukshme, të cilën e përmend edhe te ferri i qar, edhe te rrugët e ferrit. E në momentin që ju a tregon shokëve të tij, të gjithë fillojnë që në mënyrë modeste të memorizojnë do një nga poezitë e Visarit, në mënyrë të tillë që kur t'i krijohi mundësia për të pasur një fletore dhe një stilolapse në momentet të caktuara dhe jo çdo ditë ju ofroheshin mjetet të tilla punet, t'i shkruante në këto fletore në mënyrë të tillë që të mos humbisnin, sepse edhe miqtë e tij në burg ja kishin vlerësuar jashtëzakonisht shumë. Vinte momenti pastaj që i krijohej mundësia që t'i hidhte në fletore, dhe këto fletore ishte shumë e rëndësishme që të ruheshin dhe të mos zbuloheshin dot nga personeli mbikëqyrës i burgut, derisa vinte nëna e tij së bashku me të vllahën për të takuar në burg, për arsye se këto fletore i fshite sa në shtrojet e opingave që kishin në burg, sepse nuk ju lejoheshin këpucë me lidhza, gjoja mos bënin vetvrasje, problemet kësaj natyre, dhe nga ana tjetër i fshihte në kashtën e dyshekëve.
Ndërkohë që kur ka dal nga burgu, pastaj në takimin e parë që kishte me familjarët, me njëherë sa po ka arritur në shtëpi, u ka thënë që fletoret e mia ku janë, dhe masi kanë larguar fëmijët nga dhoma, ku po bisedonin, i ka thënë motras bashku me shoqin që ne kemi maskuar këto fletore në një kuti metalike dhe kemi grobosur në tokë. Kanë shkuar dhe i kanë marrë dhe sigurisht Visari ka vazhduar të jetojë me kujtimet e asaj periudhe kohe që lidheshin më së miri me poezinë. Vitin para dy vitesh në 21-shin po një iri nga Shkodra në një komunikim që ka pasur me Visarin, se Visari prej vitesh jeton në Amerikë, vjen her pas herë në Shqipëri, kryesisht në periudhën e panajirit të librit, i ka kërkuar dhe ka insistuar që këto fletore të shohin dritën e botimit, sepse do të ishin edhe një rrugtim shumë i gjatë, për më tepër një si tip mesazhit mund ta quaj unë që mund t'ju jepet edhe të rive, që kur një person ka dëshirë që të nxjerr diçka në dritë, mundet edhe t'ia dal. Dhe sigurisht pastaj nën kujdesin e shtëpisë botuese Onufri sërish, në atë periudhë, pra në 21-shin u botu libri, është një botim anastatik, dorëshkrimet e fshehta të burgut, një realizim i përsosur ku edhe grafik dizajn i shtëpisë botuese që është Engji Hudhri, që është edhe drejtoresha e kësaj shtëpie botuese, ka bërë një punë të admirueshme, për arsye se një pjesë e fletoreve ishin edhe me njolla nga lagështira, se mbas shumë vitesh të shohin dritën e botimit, sigurisht që nuk ishte as pak e lehtë. U shëm galeria lë u vraj burgosuri, prangat që e lilën nuk janë vrar akoma. Dhe zbriti brikada në kamp, me një njëri më pak, me një të vdekur më shumë, që as shtëpis s'do t'ja kthejnë tavaros. Me të gjallët si, me të vdekurit jo. Jetë s'ke, nuk ke as var. Gjaketën e të vrarit e mbante në dorë njërin nga shokët. Hilja të këmbët oficerit të rojës, të porta, lëthuaj. Numroje, tamam jemi? Merë gjaketën, lëmbullo supet e Shqipëris që drilen. Pse ky vëdhim u cilësua si libri i vit? Ka një motivacion interesant në fakt ku thuhet për një vepër të shkruar në rrethana dramatike që rrezaton humanizëm dhe vlerat të larta artistike. Profesoresh, më mbetet që t'ju falenderoj shumë që na mirëpritet sot, që keni ndarë kohën dhe ku na njoftuat me gjithë këtë përmbledhje të bukur mbi autorin Visan Zhiti, edhe pse e trisht, por gjithsesi kemi marrë një mesazh të bukur. Faleminderit shumë. Jam unë që ju falenderoj dhe për më tepër dua ta mbyll me një frazë në italisht të Visar Zhitit. La vita non vi basta per l'amore, dove trovate il tempo per odiarvi. Jeta që nuk mjafton për dashuri, ku e gjeni kohën për të urryer. Pasi Visari është ndër të rrallët njerëz që i ka falur personat të cilët e kanë dënuar. Faleminderit edhe njëherë. Vërtet një mbyllje shumë e bukur. Faleminderit shumë. Duhet të falenderoj edhe ju shikues të nderuar që ishit së bashku me nesh, pasoj që keni shijuar të gjithë ju adhuruesit e letërsisë këtë bisedë të cilin e kemi zhvilluar mbi autorin e Visar Zhiti. Faleminderit që ishit së bashku me ne. Mirupafshim.